Një zbulim i fundit ka ndihmuar studiuesit të përcaktojnë me saktësi vendodhjen e vetme të shtëpisë që dramaturgu i njohur anglez William Shakespeare bleu në Londër, duke ofruar një kuptim më të thellë të jetës së tij në kryeqytetin britanik. Ulëmtimi u kryen nga studiuesja Lucky Monroe, e cila zbuloi dokumente të shekullit të 17 në arkivat e Londrës dhe në arkivat kombëtare. Këto materiale i mundësuan asaj të identifikojë vendodhjen e saktë, madhësinë dhe planimetrinë e pronës së Shakespeare-it në zonën historike të Londrës. Sipas të dhënave, shtëpia kishte një formë në L dhe nuk ishte shumë e madhe. Ky zbulim konfirmon se pllaka përkujtimore e vendosur për Shakespeare në këtë zonë qëndron pikërisht mbi vendin ku dikur ndodhej shtëpia e tij. Studiuesit besojnë se afërsia e pronës me teatrin Blackfriars vetëm pak minuta larg mund të tregojë se Shakespeare i kaloi më shumë kohë në Londër në fund të jetës së tij, nga sa mendohej më parë. Madje ai mund të ketë punuar aty në disa nga veprat e tij të fundit. Megjithatë, mbetet ende e paqartë nëse dramaturgu jetoi realisht në këtë pronë apo e përdori atë vetëm si investim për ta dhënë me qira. Ky zbulim jo vetëm që saktëson një detaj të rëndësishëm historik, por edhe ndihmon në krijimin e një tabloje më të qartë të jetës së William Shakespeare në Londër, aty ku ai ndërtoi famën e tij si një nga shkrimtarët më të mëdhenj të historisë.